164 të infektuar të rinj janë zbuluar gjatë orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë raporton se në total janë nënshtruar testimeve laboratorike 872 persona. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 872 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19 dhe janë identifikuar 164 qytetarë të prekur nga virusi SARS-CoV-2, ndërsa të shëruar rezultojnë 51 qytetarë, duke çuar kështu numrin e të shëruarve në 6494 që nga fillimi i epidemisë. Tre pacientë kanë humbur betejën me virusin, mes tyre edhe një mësues 49 vjeçar, pas sëmundje bashkëshoqëruese. Një 47 vjeçar nga Pugra Deci, një 78 vjeçar nga Fieri dhe një 87 vjeçar nga Gramshi nuk e fituan dot betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit. Në dy spitalet COVID po marrin trajtimi 174 pacient, 21 janë në terapi intensive, nga të cilët 7 pacient të intubuar.